Pra, nëse një familje ka një vështirësi ekonomike, po është në minimumin jetik ose është pak më tepër se minimumi jetik, pavarësisht se në Shqipëri fatkeqësisht ne nuk kemi një minimum jetik të ligjëruar, po themi me shifër të miratuar nga qeveria, të mund të kemi shtyrjen e pagesës së taksimit deri në momentin e dhurimit, trashëgimisë apo shitjes. Kjo është një gjë që mund ta bëjë më mirë projektligjin në çështjen e drejtimit dhe drejtimi tjetër është që vazhdohet dhe kërkohet me ngulm në projektligj përjashtimi i infrastrukturave hoteleri, resorte me 4-5 yje me brende ndërkombëtare. Mendoj që këtu mund të bëhet më mirë duke përfshirë standardin 4-5 yje për të gjithë infrastrukturën në Shqipëri, pavarësisht nëse ke një emër ndërkombëtar apo një emër lokal, dhe mund të kemi dhe duhet të kemi normalisht komponentë të cilët kanë të bëjnë me kontributin në ekonomi, me vendet e punës, me jetëgjatësinë e gjithë projektit, pra ka disa elemente që mund të shtohen, jo vetëm thjesht një emër ndërkombëtar dhe ne të përjashtojmë nga taksat për 10 vite. Dhe në projektligj për çështjen e drejtësisë në të njëjtën kohë do duhet të ketë një afat. Pra deri në çfarë viti ne do të vazhdojmë me këtë përqasje, që do të përjashtojmë infrastrukturat 4-5 yje nga.